Përshëndetje të nderuar shikues, ju urojmë se ardhjen hapësirën informative në RTS Gjirokastra. Kundër të tjera, sot do të ndiqni. Aktivitetet sensibilizuese në kuadër të muajit të ndërgjegjësimit për kancerin e gjirit kanë vijuar sot në Gjirokastër me një marshim në pazarin karakteristik. Për të disa ditë vit radhazi, institucionet janë bërë bashkë në këtë fushat duke u bërë thirrje grave të kryejnë kontrole të vazhdueshme, mënyra e vetme për të diagnostikuar në kohë këtë sëmundje. Këshilli Bashkiak Gjirokastër prezanton platformën më pranë komunitetit. Projekti që financohet nga Bashkitë të Forta synon qasjen e qytetarëve më afër këtij institucioni. Tashmë rinovimi i lejes së drejtimit dhe marrja e saj do të vinë me çmime më të ulta kundrejt tarifave të mëparshme. Ardian Mucelli, kryetar i degës së regjistrimit të automjeteve në një intervistë për mikrofonin ton, ka dhënë më shumë detaje rreth këtyre shërbimeve që do të nisin zbatimin në muajin nëntor. Luftëtari do të presë dielën në stadiumin Gjirokastra ekipin e Memalijait. Trajneri Petraq Meçi thot se ekipi vjen në këtë ndeshje pa mungesa duke synuar 3 pikshin. Luftëtari aktualisht ndodhet në vendin e 7 me 5 pikë. Ju njohim tani më gjerësisht. Aktivitetet sensibilizuese në kuadër të muajit të ndërgjegjësimit për kancerin e gjirit kanë vijuar sot në Gjirokastër me një marshim në pazarin karakteristik. Për të disa vite radhazi, institucionet janë bërë bashkë në këtë fushat duke u bërë thirrje grave të kryejnë kontrole të vazhdueshme, mënyra e vetme për të diagnostikuar në kohë këtë sëmundje. Është organizuar në Gjirokastër pikërisht në pazarin karakteristik, një marshim simbolik në kuadër të Tetorit Roz, muaji i ndërgjegjësimit për kancerin e gjirit. Një aktivitet i integruar mes njësisë vendore të kujdesit shëndetësor, drejtorisë rajonale të shërbimit social, Bashkisë Gjirokastër dhe Këshillit të Qarkut. Me tullumbace Fjongoroz, vajza e gratë të këtyre institucioneve, kanë shpërndar fletpalosje me informacion mbi këtë sëmundje të rrezikshme për femrat. Ndërsa kanë apeluar për kryerjen e mamografisë të moshat mbi 35 vjeç, shërbim ky që merret falas pranë Spitalit Rajonal Omer Nishani. Sigurisht që është viti i disat që në bashkëpunim gjitha institucionat kanë filluar të ndërgjegjësojnë realisht për rreziqet e mëdha që sjell kanceri i gjirit dhe për parandalimin përmes realizimit të mamografisë. Të gjithë e dim që pranë Spitalit Rajonal Omer Nishani kemi një mamografi prodhimi viteve të fundit dhe për gjatë muajit tetor të gjitha gratë mund të drejtohen pranë mamografisë për të bërë ekzaminimin falas. Kështu që sot jemi pikërisht për të thënë të gjitha grave që plotësojnë disa kritere të caktuara që do t'i lexojnë në broshurën që ne do t'u lëmë në dorë, që nëse plotësojnë kriteret e moshës dhe të problemeve që thuhen në broshurë, të drejtohen pranë Spitalit Omer Nishani për të bërë përgjatë gjithë muajit tetor mamografinë falas. Në kuadër të sensibilizimit për diagnostikimin e hershëm të kancerit të gjirit, disa institucione kemi organizuar këtë aktivitet. Drejtoria Rajonale e Shërbimit Social në bashkëpunim me Njësinë Vendore të Kujdesit Shëndetësor, me Këshillin e Qarkut, me Bashkinë Gjirokastër, për të bërë një ndërgjegjësim, një marshim të vogël në pazarin karakteristik dhe për të ndërgjegjësuar individët gratë për të bërë këtë diagnostikim. Është më mirë të parandalojmë se sa të kurojmë. Ky diagnostikim do bëhet në Spitalin Rajonal, ekografi dhe mamografi falas, por dua të theksoj që jo vetëm në muajin tetor. Këto janë të hapura për gjatë gjithë vitit. Një vëmendje e jashtëzakonshme duhet t'i kushtojmë vetes në çdo moment për çështjet e shëndetit, sidomos çështja e shëndetit të gruas, dhe prandaj jemi këtu sot për sensibilizuar çdo nën, çdo grua, çdo motër në përkujdesje të veçantë për shëndetin e tyre. Aktivitetet sensibilizuese në këtë kuadër kanë startuar që me fillimin e muajit tetor nga Njësia Vendore e Kujdesit Shëndetësor Gjirokastër, me femra që punojnë në institucionet të ndryshme, fabrika e fasoneri. Ky është muaj i roz, dhe tashmë gjatë gjithë këtij muaji ne kemi bërë aktivitete të ndryshme në fasoneri dhe në shumë ndërmarrje të tjera. Gjithë gratë, gjithë femrat që të bëjnë mamografi mbi moshën 35 vjeç. Statistikat janë të frikshme, prandaj duhet që të ndërgjegjësoheni dhe të vini të bëni mamografi falas në Spitalin Omer Nishani.
Këshilli Bashkiak Gjirokastër prezanton platformën Më Pran Komunitetit. Projekti që financohet nga Bashkitë Forta synon qasjen e qytetarëve më afër këtij institucioni. Gjatë platformës së re që u prezantua nga Këshilli Bashkiak i Gjirokastrës për përfshirjen e banorëve për mënyrën se si të shprehin kërkesat dhe ankesat e tyre. Këta të fundit gjatë takimit të realizuar ditën e sotme kanë shprehur shqetësimet e tyre, kryesisht për sa i përket shërbimeve publike. Ne si fshat, mund të themi si diskriminuar nga zërat, në fushë nga zëratit nuk është edhe një lopat beton, edhe nuk ka ujë. Ka 27 milion metrë kub ujë një qenit të ftis, edhe nga zëratit bishët një qenit nuk merë ujë për batit të. Ka 3.000 metrë kub ujë një qenit qenit për një sarakines, për 100 lek që i bërë ajo sarakineska, nuk ka ujë është i tharë një qenit. Për 2.000 metrë kub, di kjerë qarë, në umblesin e pjesakut me përpara të patë në 100 hektar tokë. Ne tokë ka një kjerë e mund e me të asimë. Tokë të ne e ka mund, e ti kjerë tokë me njëtri, që kjo është bërë një shmashi se me vesh të një zonë. Tani, sferi ne do punojnë, do punojnë, se do punojnë. Ne në hapta në kjerë. Uj, ata cila ka vajtë në bulë. Plus, tani një vërshira u bëj i qen i madra kytet në duhu i qitë me të me rrubi dhe qyteti, se s'ka të dhe i ujtë edhe u mblosë. Po ne do të dëshironim si të ishim në të qitë përfshirjen e problematikave që kanë që paraqet komuniteti. Ne jemi një komunitet që në që se bashkia ka 36 programe për të financuar me budgetin e vetë, ne jemi një program, jemi sëmundja dhe paaftësia. Dhe faktikisht ne nuk jemi të përfshirë në këtë budget. Platforma e cila tashmë do të ndiqet edhe në përmjet rrjeteve sociale, do të përfshijë më shumë pjesëmarrjen e komunitetit për trajtimin dhe zgjidhjen e problematikave që hasin. Këshilli Bashkisë Gjirokastër, me qëllim garantimin e bashkëqeverisës me komunitetin, në respekt besimit të dhënë nga banorët dhe në zbatim të dispozitave ligjore, konsideron të domosdoshme përfshirjen e qytetarëve në qeverisjen lokale si mënyra më e mirë për të siguruar qeverisjen suksesshme. Për të garantuar të parim si një ndër instrumentat, Këshilli Bashkiak me mbështetjen dhe asistencën e projektit Bashkitë Forta, financuar nga qeveria zviceriane dhe në bashkëpunim me shoqatën e qarqeve të Shqipërisë, kanë iniciuar fushatën e partneritetit të Këshillit me komunitetin, me qytetarin. Ju ata kanë komunikim të vazhdueshëm me administratën, me kryetarin e bashkisë dhe çojnë shqetësimet tuaja aty ku duhet. Gjithashtu, ata sillin në vëmendje të Këshillit çdo lloj problemi që ka komuniteti. Prandaj është shumë i rëndësishëm bashkëpunimi i qytetarëve me këshilltarët, si të zgjedhur tuaj. Por, duke qenë më pranë jush, këshilltarët kuptojnë edhe se çfarë do komuniteti dhe si mund të zgjidhë këto problematika komunitetit. Nëse dikush nuk e di hallin, shqetësimin tim, nuk ka si të ma zgjidhë, nuk ka si të ma qarë. Atëherë kjo është një detyrë ndërsjellët. Edhe këshilltari shkon pranë qytetarit, por edhe qytetari është kërkon nga këshilltari të zgjidhë problemet e tij. Këshilli Bashkiak është parlamenti i Gjirokastrës. Dhe ne marrim disa vendime atje, të cilat do ishte shumë mirë sikur t'i merrnim bashkë. Më besoni, edhe ne na lehtësoni pak nga përgjegjësia e madhe që kemi marrë, e para dhe e dyta, na bëni më të aftë që të ndërgjegjësohemi për problematikat të cilat janë më emergjente për të zgjidhur. Tashmë rinovimi i lejes së drejtimit dhe marrja e saj do të vinë me çmime më të ulta kundrejt tarifave të mëparshme. Ardian Muçelli, kryetari i DG-s së regjistrimit të automjeteve, në një intervistë në mikrofonin ton, ka dhënë më shumë detaje rreth këtyre shërbimeve që do të nisin zbatimin në muajin nëntor. Drejtoria e shërbimit të transportit rrugor Gjirokastër ka prezantuar për qytetarët dy prej shërbimeve të cilat do të vinë me çmime më të ulta kundrejt tarifave të mëparshme. Ardian Muçelli, kryetari i DG-s regjistrimit të automjeteve, bën me dije se bëhet fjalë për lejet e drejtimit, kostoja të cilës do të ulet në gati 40% për kategoritë e personave të cilët kanë edhe më pak të ardhura.
Ndërsa nga ana tjetër, për rinovimin e patentës do të ketë edhe element shtesë të sigurisë për këtë dokumentacion. Në drejtorinë rajonale shërbimi transporti rrugor Gjirokastër, duke filluar nga data 1 nëntor i vitit 2021 dhe në vazhdimsi, do të ulen kostot për kategoritë sociale që rëndohen nga tarifat e shërbimeve për lejt e drejtimit dhe lejt e qarkullimit të automjeteve. Konkretisht, duke filluar, siç e tham edhe më lart, të gjithë aplikantët që do të vinë për të aplikuar për një rinovim të lejt drejtimi të kategorisë B me kufizim afat vleshmërie nga 2 deri në 5 vjet, do të reduktohen dhe do të kenë ulje të tarifës nga vlera 3500 lek të reja që ka qenë deri më sot, do të ulen në vlerën 2000 lek të reja. Pra kjo është një lehtësi që do të vi të gjithë aplikantëve që do të aplikojnë për këto rinovime të lejve drejtimit për arsye të moshës dhe problemeve të shumta dhe të ndryshme shëndetësore. Gjithashtu, në vitin e vazhdim do të ketë rinovimi, do të bëhet rinovimi i lejës së qarkullimit për të gjitha llojet e automjeteve dhe kjo lejë qarkullimi do të jetë me standarde bashkohore dhe do të pasqyrohen të gjithë karakteristikat funksionale teknike që përmban një automjet. Kjo lejë qarkullimi përsëri do të ketë një reduktim të kostos nga vlera 35.000 lekë të vjetra, ku aty përfshihesh lejë qarkullimit, certifikata e pronësisë dhe lejë qarkullimit ndërkombëtare. Këto do të unifikohen dhe do të jetë një dokument i vetëm. Pra do të jetë vetëm një lejë qarkullimi dhe do të ketë koston rreth 2000 lekë të reja. Shërbimet shtesë të miratuara tashmë nga Drejtoria e Përgjithshme e Transportit Rrugor, të cilat vinë në ndihmë të qytetarëve, pritet të vijnë në zbatim prej muajit nëntor. 22 shërbime publike për 5.000 banorët e njësisë administrative Lungjëri po ofrohen gati një javë fal projektit Star 3 të Bashkimit Evropian. Administratori i kësaj njësie thotë se tashmë banorët nuk do të udhëtojnë më drejt Gjirokastrës për këto shërbime. Bashkia Gjirokastër me mbështetje të programit Star 3 ka çelur në njësinë administrative Lungjëri zyrën e marrjeve të shërbimeve me një ndalesë. Kjo është zyra e parë me këtë funksion që çelet në njësitë administrative të bashkisë, duke ofruar 22 shërbime online për 5.000 banorët e fshatrave të kësaj njësie. Bashkinë Gjirokastër, po njëkohësisht edhe në njësitë administrative, është implementuar një projekt, i cili është projekti Star Project 3-shi, i cili do të ofroj disa shërbime, më parë të gjithë banorët të njësisë administrative Lungjëri, disa nga këto shërbime mirin në Bashkinë Gjirokastër, tashmë prej ditës sotme, ato do të mire në njësinë administrative Lungjëri, janë diku rreth 22 shërbime, të cilët banorët e kësaj njësie do t'i marrin këtu, më pas këtyre shërbimeve njëkohësisht do të ushtohen edhe shërbime të tjera, të cilët janë në progres duke u përpunuar. Kjo është diçka e mirë, sepse normalisht banorët e kanë shumë të vështirë, sidomos moshë e tretë, të lëvizit të marrë i qoftë dhe një vërtetim, qoftë dhe një diçka tjetër, por tashmë këte e kanë në njësinë administrative Lungjëri dhe mund të vinë këtu të aplikojnë dhe ne do të japim shërbimin sa më shpejt jetë e mundur. Përveç shërbimeve që mini dhe më përpara, tani do kemi mundësi të marrin edhe si për shembull planet e rivelimit, të cilat ne i minim në Bashkinë Gjirokastër, tashmë do t'i marrin këtu, pasi do përpunohet dosja nga specialistët tanë, ata do t'i marrin këtu, si shërbimet e planeve të rivelimive, si shërbimet e të vërtetimet e personave me aftësi të kufizuar, përsëri do t'i marrin njësinë administrative dhe nuk kanë pse shkojnë më në Bashkinë Gjirokastër. Kjo është një gjë e mirë për arsye se kemi afër në banesat, fshatat, të vend në fshatat që jemi neve, dhe në Gjirokastër, humbasim kohën, se jemi pa punë apo jo. Janë punë të fshatit e shumë mirë që e kemi këtu afër, më mirësht. Shërbime do më thënë që vemi tutje është harqime, se jemi me punë, makina, të gjitha këto, bëjmë me kurish tonë. Tani këtu që kemi këtu afër, është më mirë, shumë mirësht. E nuk presim e shumë e rapë. Vemi e vim, do më thënë, shpejto. Çelja e zyrave One Stop Shop do të vazhdojë në të gjitha njësitë administrative të Bashkisë Gjirokastër, duke rritur aksesueshmërinë dhe cilësinë e shërbimeve publike për qytetarët.
Një takim mes fermerëve të qarkut të Gjirokastrës dhe specialistëve këshillimor të sektorit të bujqësisë në Rangvendi është organizuar në fushën e nepravishtës. Qëllimi i këtij takimi është promovimi i kulturave të lashta, kryesisht hibridit të misrit dhe kthimi vëmendjes nga produktet vendase. Një takim mes fermerëve të qarkut të Gjirokastrës dhe specialistëve këshillimor të sektorit të bujqësisë në Shkodër është organizuar në fushën e nepravishtës. Qëllimi i këtij takimi është promovimi kulturave të lashta, kryesisht hibridit të misrit dhe ecurisë mbjelljes së tij në zona të caktuara. Ne dim që këto eksperimente ose provat krahasuese që jemi në rastin konkret janë një mbështetje për përdorjen dhe përcaktimin e varieteteve kultivarëve hibridëve që i përshtaten zonës. Kështu që dhe firmat, kompanitë bëjnë dhe demonstrimin për zonat caktuara për përshtatje që kanë këto varietete. Sipas Konstantina Ikola, profesor pranë qendrës së transferimit të teknologjisë bujqësore Shkodër, nëpërmjet këtyre takimeve dhe eksperimentimeve në terren është mjaft e nevojshme të kthejmë syt nga prodhimi vendas dhe aq më tepër kultivimi të këtyre kulturave me farën vendase dhe jo më me atë të importuar. Jemi këtu në nepravisht për të parë se si janë sjell llet hibride të klasës 600-700 FAO, pra ciklit vonë, në mënyrë që fermert dhe ata që sjellin farën në Shqipëri të përzgjedhin për vitin tjetër ato që i shkojnë më mirë në këtë zonë, pra që janë më të përshtatshëm. Kjo është një detyrë që realizohet zakonisht me në kooperim me fermerin, në kooperim me drejtorinë ose arebet e zonave, si edhe me sebet ose sektorët e shërbimit këshillimor të zonave. Si që shihni, këtu janë përfshi edhe hibridet e prodhimit vendës, Rozafa e ish institutit Misrit dhe Orizit, me këte emërtim janë rrit, por është prodhim i ri i QTB-së Shkodrës, dhe Arfa, një kompani tashmë e re, që po ka fillu prodhimin e farës hibride në Shqipëri. Ajo që duam ne është jo thjesht të promovojmë farën e vendit, por edhe fakti që një pjesë e mirë e parave të shqiptarve shkojnë jashtë shtetit për blerë farën e misrit. 99% e kësaj fare vjen nga importi. Ka koha noshta të kthejmë syt edhe nga prodhimi i vendas, pasi jo vetëm që nuk do të eksportojmë valutën, por do të sjellim edhe ato hibride që kur prodhohen kushtet tuaja janë edhe më të përshtatshëm për fermerin shqiptar. Zona e Libovës dhe ajo e Dropullit mbetet me sipërfaqet më të larta në kultivimin e kulturave të lashta. Në bashkinë e Konispolit, drejtoria e shërbimeve publike gjatë këtyre ditëve po ndërhyn për mirëmbajtjen e rrugëve të brendshme në qytet me qëllim shmangjen e problemeve gjatë periudhës dimrit. Kjo drejtori një rëndësi të veçantë i kushton pastrimit dhe dezinfektimit të territorit dhe kontejnerëve të mbeturinave. Drejtoria e shërbimeve publike në bashkinë e Konispolit gjatë kësaj periudhe ka përqendruar punën e saj në qytet, duke ndërhyrë në mbajtjen pastër të territorit, duke kryer dezinfektimin dhe duke pastruar në mënyrë të rregullt të gjithë kontenierët e mbeturinave. Sipas përgjegjësës në këtë drejtori Uta Çokalli, një vëmendje e veçantë ju kushtohet edhe rrugëve të brendshme, duke i mirëmbajtur ato në mënyrë të vazhdueshme për të shmangur problematikat gjatë stinës së dimrit që ka rreshje shiu. Puna e drejtorisë sonë është përqendruar kryesisht për të ardhur sa më në ndihmë qytetarëve të bashkisë tonë. Më tepër jemi përqendruar tek pastrimi i rrugëve, pastrimi i koshave të mbeturinave. Qyteti i Konispolit është i kompletuar rreth 100% me koshat e mbeturinave. Pastrimi i këtyre koshave bëhet në mënyrë të përditshme. Edhe dezinfektimi i këtyre bëhet për një periudhë në stinën e dimrit rreth 2 herë në muaj, kurse në stinën e verës pothuajse bëhet më shpesh. Mirëmbajtje ne kemi punonjës punësuar që punojnë përditë që i mirëmbajnë këto rrugë. Dhe në rastin e rreshjeve të shiut, domethënë bëjmë ndërhyrje edhe me shtesë punëtorësh, me mjetet e pastrimit që kemi, me skrepa, me ndërhyrje për herë. Kryhet dezinfektimi i qytetit pothuajse 2 herë në javë dhe dezinfektimi i koshave kryhet më shpesh në periudhën e verës. Për ta bërë qytetin sa më pastër dhe sidomos tani në periudhën e pandemisë që bëhet shumë më shpesh,
Nuk kemi pjetur rast, do me thënë që ta bëjmë si pas grafikut që kemi, po bëhet në mënyrë të vazhdushme, sa herë që ne shikojmë, ne si drejtori shikojmë që është për të bërë dezinfektimi i koshave, me njëherë ndërhyjmë me skuadrën e pastrimit, edhe për qytetin po ashtu. Drejtoria e shërbimeve publike në bashkinë e Konispolit gjatë kësaj periude, ndërhyn edhe në përshkolla dhe kopshte për dezinfektimin e mjedisit, por edhe për t'i pajisur me bazën materiale. Sektori i bujqësisë po shihet me interes nga fermerët e zonës së lungjërisë. Sipërfaqet e tëra në këtë zonë kanë nisur të kultivohen me kulturën e drithit. Fermeri Shaqo Bojo thotë se punimi i tokës dhe mbjellja e saj mbeten e vetmja burim mjetese. Gruri është një nga kulturat me të cilat janë të kultivuara një pjesë konsiderueshme tokave bujqësore në rrethin e Gjirokastrës. Kjo periudhë shënon fillimin e mbjelljes së tij dhe tashmë ka nisur hapja dhe lërimi tokave bujqësore tek të cilat do kultivohen. Aktualisht kjo gjë ndodh në fermën e Zotit Shaqo Bojo në fshatin Okov të njësisë administrative Lungjëri. Nga 2 hektar tokë bujqësore që përfshin ferma e tij, Bojo do mbjell 6 dynym tokë me kulturën e grurit. Bojo shprehet lidhur me rëndësinë që ka kultivimi i grurit dhe është burim për të siguruar jetesën e familjes. Ndërkohë fermeri Bojo shprehet për mikrofonin e RTS Gjirokastra se kultura e grurit dhe kultivimi i tij për zonën e Lungjërisë është traditë shumë vjeçare. Tani neve kemi filluar të punojmë një parcel që të mbjellim grurin. Se tani është periuda më e përshtatshme dhe më e mirë. Dhe tani e kultivojmë, e punojmë, do ta frezojmë, do ta diskojmë, do ta bëjmë mjelljen më pas. E kupton. Keni patur më përpara të tokë me grur? Patjetër, patjetër, e kemi kultivuar çdo vit grurin. Kemi mbjell. E kemi si punë, mund të thomi, si biznes. Me këtë punë merremi, me këtë punë. Bëjmë për familjen, bëjmë bukën. Neve toka që lirojmë sot është vetëm me 5-6 dylim. E kupton, e këtë do ta mbjellim grur. Ndërsa si përfaqe tokë kam rreth 1.2 hektar. Si familje. Zona e Lungjërisë zakonisht grurin e ka kultivuar. Dhe më përpare. Edhe neve vazhdojmë atë punë. Luftëtari do të presë të dielën në stadiumin Gjirokastra, ekipin e Memalijait. Trajneri Petra Qmeçi thotë se ekipi vjen edhe këtë ndeshje pa mungesa, duke synuar 3 pikshin. Luftëtari ndodhet aktualisht në vendin e 7 me 5 pik. Pas humbjes 2-1 në Librazhë për ball ekipit Sopoti, luftëtari po përgatitet për ndeshjen e javës së 5 të këtij kampionati. Kësaj here Bluzin do të përballen në stadiumin e Gjirokastrës me ekipin e Memalijait, duke synuar me patjetër marrjen e 3 pikshit. Sipas trajnerit të skuadrës gjirokastrite Petra Qmeçi, stërvitja ka qenë intensive këtë javë me qëllim mbajtje në formë të gjendjes fizike të lojtarëve. Ishte një humbje 2-1. Patëm gjatë gjithë ndeshjes patëm raste, kemi shkuar disa herë në port, kemi një munges eksperiencë, duhet të themi, në shfrytëzimin e rasteve, kjo vjen si pasojë moshës relativisht të re që kanë lojtarët e ekipit tonë. Megjithatë, nga java në javë, po korrigjohemi dhe gjithmonë jemi më afër portës. Patjetër, çdo rezultat negativ, ne i përgjigjemi me një analizë ditën e nesërme, nxjerrim konkluzionet dhe jemi të motivuar maksimalisht për ndeshjen e radhës kundër Memalijait dhe mendojmë se do fitojmë. Kemi punuar gjatë gjithë javës në planin tekniko-taktik, ekipi ka qenë motivuar, duke marrë shkasë edhe nga humbja, por që ne meritonim të dilnim minimumi me një pik nga kjo ndeshje. Megjithatë, kjo nuk u arrit dhe besoj se kthesa do vi që të dielën me lojë dhe me rezultat. Pas ndeshjes me ekipin e qytetit të Memalijait ditën e diel, Bluzin do të udhëtojnë javën e ardhshme në Fier për të përballur me ekipin Laboria. Përfunduam këtu të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur nga gazetarët tan për këtë ditar informativ në RTS Gjirokastra. Ndahemi bashkë, miru takofshim.